Ai ka vazhduar rrugtimin e tij dhe sot ka vendosur që të jetë këtu në Libero për të përcjellur mesazhin e tij se në fund dashuria është mbi të gjitha. Për mua, për nënën, babën, familjarët të shoqërinë ishte ngrirë koha. Për mua u bë vjeshtë sepse lartë vajzën me cilën bënim planat jetës. T'kujt janë vajet që trishtojnë frymën po mandali. A mos qaje mjera nan son të ti për djali. Ne njërë nën po i kërkojmë reformë, nënën tjetër po i themi mos i ndrojë qëndrimet. Reformë nuk ka pa ndrojë qëndrime. Unë e mbaj mend bombardimet e NATO-s, unë kam qenë tinejgjere në atë kohë, kështu që saqë unë i shok të ftyra, në fakt mund kthehen kujtimet asaj kohë, sepse unë vi nga Gjakova, një prej vendeve më të prekura nga lufta. Kur e kam parasysh që kemi me lutje me Suedin dhe Spanjën, nuk po guxoj me u gëzu shumë. Ajo. Të shohim kur mos të ikur. Do të më dhe me anglin, po s'doli keq. Cilën do ta zgjadhja për një one night stand? Milot Rashicën apo Arbër Zenile? Mas Nioni. Kur ma shumë se tash nuk ka qenë i vedishëm edhe populata se sa i rëndësishëm është roli psikologut, të e marë parasysh edhe gjendjen pandemike në Kosovë. Do të doja që ta bënte një ndryshim fundamental, që ta hiqte nga repertori i kartave të veta politike viktimizimin. Të shiroj, të bëhem lot, të pikojnë faqët e tua, dhe të them, të dua, të dua.